2 javë pasi përmbytjet vdekjeprurse goditën Spanjën Juglindore, shërbimi kombëtar meteorologjik i vendit AEMET i ka vënë zonat bregdetare të Valencias në alarm të kuqë për shkak të rreshjeve të dendura, parashikohen të bien. Shmangni ultimet mund të ketë vërshime theksoi AEMET. Alarmi i kuqë u aktivizua të mërkurën orën 21 dhe do të jetë i vlefshëm deri ditën e sotme. Sipas shërbimit, deri në 180 mm shi mund të bie në hapësirën e 12 orëve. Në zonat bregdetare të Valencias, për këtë arsye autoritetet kanë njoftuar kufizime të ultimit ndërsa mësimet në shkolla janë pezulluar për sot në më shumë se 100 komunitete. Këto janë disa nga zonat e prekura nga përmbytjet vdekjeprurse të 29 tetorit, të cilat morën jetën e të paktën 223 personave. Lëvizjet lejohen vetëm në rastet e forcës madhore, tha kreu rajonit të Valencias Carlos Mazon, i cili është kritikuar rënd për mungesën reagimi dhe menaxhimin kaotik të përmbytjeve të mëparshme. Këto masa janë emergjente dhe synojnë të garantojnë sigurinë e qytetarëve, shpjegoi ai për mediat. Për shkak të shiut të rrëmbyeshëm, shërbimet e trenave ndërmjet Barcelonës dhe Valencias janë pezulluar, ndërsa rifillimi i planifikuar i shërbimeve ndërmjet Madridit dhe Valencias sot në mëngjes është shtyr, njoftoi Ministria Spanjolle e Transportit. Alarmi i kuq do të thotë se pritet mot jashtëzakonisht intensiv, që paraqet një nivel shumë të lartë rreziku për qytetarët. Shumë rrugë në Sevilla janë përmbytur, metro është pezulluar, shumë fluturime janë anulluar ose devijuar drejt aeroporteve të tjera, ndërsa më shumë se 4200 njerëz janë larguar nga shtëpitë e tyre për shkaqe sigurie.